Në këtë fillim shtatori ka nisur në Pogradec Festivali Ballkanik i Filmit, por për më tepër lidhemi me gazetarin Gjencil Shkëmi. Gjencil, përshëndetje. Si po ecën festivali? Na thuaj pak si duket atmosfera aty. Përshëndetje Eno Mirdita, në fakt ka nisur pas një viti ndërprerje për shkak të pandemis festivali Ballkanik i filmit në Pogradec, janë 40 filma pjesëmarrëse nga të gjithë vendet e Ballkanit. Duhet të thënë që është një nder që i bëhet qytetit të Pogradecit pasi këtë javë është kthyer në kryeqendrën e kinematografisë. Ka nisur me omazhe për ata njerëz të cilët sot nuk jetojnë më, si Gjergj Xhuvani, Fatos Baxhaku apo edhe Kujtim Prodani. Këtë vit janë filma me metrazh të gjatë, të shkurtër, por edhe dokumentari. Sia e këtij edicioni është se ndryshe nga herët era. Pjesëmarrës janë edhe studentët e gazetarisë, të cilët kanë qenë me mbështetjen e USAID, të cilët kanë realizuar dhe prodhuar dokumentarët e tyre. Jemi në natën e parafundit, ditën e nesër me në fakt do të jepen edhe çmimet për kategoritë e ndryshme. Janë shfaqur 30 filma dhe vetëm 10 filma kanë ngelur për të shfaqur. Është quajtur të vit në fakt Balkan Film Food Festival, pra nuk është vetëm qëllimi për të nxjerrë kineastët më të mirë, artistët më të mirë, regjisorët më të mirë, por edhe për të promovuar kulinarinë e vendeve ku janë prodhuar edhe filmat. Ditën e nesër, më ashtu që thash, është nata e fundit ku do të jepen edhe çmimet, por për më tepër detaje, ju ftoj të ndjekim edhe kronikën e realizuar nga Euronews Albania. Prej dy ditësh është rikthyer festivali i filmit Ballkanik në Pogradec, pas një shkëputje prej disa kohësh për shkak të pandemis. Këtë fillim shtatori, qyteti liqenor është ndërruar në kryeqendrën e Ballkanit pasi bën bashk artist, kineast, producent nga thuajse të gjitha shtetet. Surprizat do të jenë filmat e rinj që janë të prodhimeve të vitit 2020-2021, si të shkurtër ashtu edhe filmat e gjatë, dhe që publiku të vi dhe t'i shijoj dhe t'i shikoj. Për Ema Andrean, e cila është edhe moderatore e këtij festivali, emocionet janë të veçanta, teksa rikthehet në një festival me përmasa të mëdha dhe art të vërtet. Pandemia ka sjell shumë dëme në jetën tonë, sociale, politike, por ndoshta e vetmja e mirë që solli, nëse mund të quaj kështu, është njerëzit kuptun se sa i rëndësishëm është arti në jetën e tyre. Në këtë rast përfshihet edhe ekzistenca e këtij festivali. Është i rëndësishëm për jetën e artistëve, për jetën e qytetit, për zhvillimin e artit të vërtet, se fjalën art abuzohet shumë së fundmi. Në dy ditët e para të këtij edicioni të 11 të festivalit, janë mbajtur homazhe edhe për artistët që nuk jetojnë më, si Gjergj Xhuvani, Fatos Baxhaku, apo edhe Kujtim Prodani. Nata e parë u çel me filmin shqiptar Liçeni im të Gjergj Xhuvanit, ndërsa në konkurim për 5net do të jenë 40 prodhime ballkanike. Filmi i Gjergjit, pa diskutim që ka lidhje me këtë festival, pa diskutim që ka lidhje me Pogradecin, pa diskutim që ka lidhje me Korçën, me këtë zonë, sepse është film, edhe filmi quhet Liçeni im. Është zhiruar në Liçenin e Prespës, po zërës janë të njëjtat ujra. Pra është një premier, të themi, që është për herë të parë shfaqet këtu, ndoshtë të tjerë mund të kemë parë në diku tjetër, po për qytetin e Pogradecit shfaqet për herë të parë.